Kreu i SPA, Altin Dumani, nuk i kurseu kritikat e ashpra ndaj institucioneve të cilat sipas tij nuk denoncojnë duke e lënë të vetme prokurorinë e posaçme në luftën kundër korrupsionit. Duhet të nënvizuar se bashkëpunimi institucioneve publike në luftën kundër korrupsionit dhe krimit organizuar është shqetësues. Nisur nga numri i referimeve të vepra penale nga institucionet publike, duke përjashtuar policinë e shtetit, ky numër është mjaft i ulët për vitin 2023 me vetëm 12 raste të referuara. Referimet nga këto institucione ka një tendencë të fortë të rënje, e cila shkon deri në 40% krahasuar me vitin 2022. Sipas krye prokurorit të SPAK, është i vështirë bashkëpunimi me policinë, pasi segment të saj në nivele të larta janë të implikuar me krimin organizuar. Po ja një kategori të çështjes që ne nuk mund t'i hetojmë me policinë e shtetit. Sidomos rastet ku përfshihen punonjës të policisë së shtetit. Dhe hetimet tona kanë treguar që sidomos në rastet e krimit organizuar, eksponentët e policisë së shtetit, madje edhe në funksionet e larta në policinë e shtetit janë të lidhur, nuk po themi të lidhur, kanë bashkëpunuar me krimin organizuar. Dumani raportoi para Këshillit të Lartë të Prokurorëve dhe tha se institucioni që drejton kanë në hetim njerëz të rëndësishëm të politikës. Ndaj zyrtarëve të nivelit të lartë janë regjistruar për herë të parë në vitin 2023 8 procedime penale me 18 persona në hetim me funksion ish ministër shëndetësie, ish zëvendës ministër shëndetësie, ish gjyqtar apeli, ish kryetar bashkie, ish ministër finance, kryetar bashkie, ish kryeministër, ish ministër mjedisi, ish sekretar përgjithshëm ministrisë shëndetësisë apo të ministrisë së mjedisit, ish sekretar përgjithshëm ministrisë së drejtësisë, kandidat për kryetar bashkie, ish prokurore e tjerë.